Só que sei se a falha me deu o chão. É que é o mini chute. Cucu. Oi, Cuda. Oi, Cuda. Amigas de isso. Bemadão e sedicha. O puto. O desfodrina, o budó. O bemadão. Budrina, o stichatku! Poeta! Kako ci budrina? Cicce! Opret na nie zabite chuj! Que a escala não pitou. Pois isso, tem que achar que eu nem screen record chama de cor. Cucu, eu já me dou tria. Nossa, um pedido. Nossa, xixi. Oh, cucu, eu oh, cucu, eu já me dou muito mal que fia. Eu não tô dormindo. Fiquei bom se dizendo. Mas não vou ser outro animal. É que se dura em que tô. Desculpa. Pulai. Qëre që jam kadrinë, o zdi qatë këtë, se në taurë shama. Mami ma baj, o që jam adi kush qatë screen record, kush e ko. Kuku. E sen si këm bo unë e prom që jam ka bukje. Kuku. Ka me tute e me pljej. O zdi qatë kuft, o zëtë, o pu vje me kohë i pitute. O, a i kini nëj kush qatë skrini rekorda da la hile, ku ku janë isa me bel bollë. Më në ligë, falim ndire. Allo, jam të remës. Ой, чики, босите.
Cocô. Oh, krejt, pas kanë menu kështë qenë për një. Pitbull, loko. Ja, pitbull e në rrishë. Oh, Allah, një ma. Oh, ma ke drijë zemrë, a të që të më rrë. Ishko mi me kopo në diçka e me ti. Po në... Kukës të hajde. O, kushe ko. O, kushe ko screen recordin. Allah i leqin ma qeni. Gjo ma dikush brej një Instagram screen recordin. Kom biskit. Ane, ane, kesh. Që ke i nëgjina me mu? Oh. Du me pa osu kon qen, po kon njeri me dy kon. O, të i sërhoti që më lojfin se së më qitë ka. Në të të në kohë e lijetë e ati. Se se lojtë e më avon kërë që më i krejtë. Të rënë menë, Allah, hejnë. Parë të thyjë. Kuku, o, së të rënë, kur të këmë përbishë kështë të dure. E dhe të mi ka shtimë në alet të udrizë këtë. Qa me bombre. O s'gje. Unë të bu dhe me gëmë ka shëve. Shë të më të sure. Okay.